tjera. Po përkojnë që ata të kenë komunën e tyre. Krusha Madha gjithashtu ka kohë që ka dërguar kërkesën në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal. Ajo, së bashku me fshatrat për rreth, ka dikur rreth 13.000 banorë, të cilët besojnë se fshati tyre, që llogaritën ndër më të mëdhenjit në Kosovë, i plotëson kushtet për të bërë komunë. Ne kemi një ndërtesë të gatshme, ose ndërtesë e cila do të ishte si objekt i gatshëm për komunë, dhe po e them se Krusha deri në vitin 65 ka qenë komunë vetë. Prandaj e ftoj qeverinë e Kosovës, eftoj Ministrinë e Pushtetit Lokal që vërtet të denë teren, të inqizoj gjendjen, të she ato fshatra, a ka në vërtet kushtet të bëjë komunë. Në mund po flasë për kushtet e madhe, ne i plëcen gjitha kushtet, edhe ligjore, edhe infrastrukturore, edhe njëzore, të bëjmë në komunë. Përveç Krushës e Madhe, zyrtarë të më apëllës, thonë se 12 lokalitete i kanë dërguar kërkesat për të bërë komuna. Në mesin e tyre janë Reçani, Zhegra, Pogoshti dhe Zhuri. Arsyeja, sepse është marrë vendimi që asë të bëtë komun, ka qenë se ata kanë bërë kërkesën e parë për një gjë të tillë në vitin 2009. Ndërkohë do trajtohen edhe kërkesat që kanë ardhur nga lokalitetet të tjera. Këto kërkesa nuk janë trajtuar deri më tash, pasi që është dashur të pritet përmbyllja e pakos së Atisarit, ka thënë Lumnie Deme, drejtoreshe zyres për informim në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal. Viteve të fundit janë disa lokalitete në Kosovë që janë bërë komuna. Rani Lugu, Pardeshi, Klokoti dhe Graçanica kanë marrë një status të tillë pasi që të gjitha kanë qenë të parapara me pakun e Atisarit. Gjithashtu, po sipas këtij plani, pritet që të themelohet edhe komuna Mitrovicës Veriore, vendvanime këto me shumicë serbe. Përgatitje terreni para zgjedhjeve. Ky është objekti ku do të veproj komuna re. Lajmi që u mor të mërkurën në qeveri për hasin, gëzoj banorët e Rogovës, një fshat ky i zonës. Këtu u tha se kërkesa për komunë ishte e kamotshme. Që ka qenë kërkesë vendasjonëve, që ka nevojë, që hasi ka nevojë për një komunë. Që hasi ka nevojë për më vetë menaxhue, edhe është bërë një kërkesë në qeveri, është kërkesë më hershme. Por kështu nuk mendojnë disa përfaqësues të fshatrave tjera të Hasit. Bile, vendimi i qeverisë po del se nuk përputhet me vullnetin e banorëve në Gjonaj. Ky lajm i qeverisë Kosovës ka qenë një befasi jo e kançme, por një befasi e hidhur, jo pse po krijohet një komunë e Hasit, por po krijohet një komunë e cila nuk përkon me kërkesat e Hasionëve. Madje përfaqësuesi i fshatit Dedaj po an se ky veprim qeveritar ka qëllime politike. Si që duke zgjedhjet po afrohen, edhe aq do të krijojnë një komunë të rinë Hasë dhe do të ndërprejnë çështjen e votimit qytetarët Hasit në Prizren dhe në anën pjesën të Gjakovës që ta dëmtojnë edhe o kërën dhe subjetit tjetër që i konë qasë të afitojnë Prizren. Mos pajtim ka edhe në Lubisht. Kapin guqëm nga anën qeveritarën për arsye se nuk është marrë opinionin popull se ku do të vendoset lokacioni i kuvendit komunal. Kundërshtarët e qeverisë thanë se do të përpiqen që edhe me masa ligjore, si peticioni dhe referendumi, të refuzojnë vendimin në fjalë. Fort më nervoz se hasianët u panë sot banorët e Zhegrës, ata të pakënaqur pse kërkesa tyre për status komune nuk u morën dhe parasysh i nisën përgatitjet për protest. Kur banorët e Zhegrës po pritnin që kjo kërkesë e tyre të bëhet realitet, qeveria shpërbleu një zonë tjetër. Ekzekutivi dha leje që Hasi të nisë procedurat e shëndrimit në komunë. Shpresu dha edhe disa vendbanimeve të tjera. Ky lajm i dhroi banorët e Zhegrës që po thonë se u ignoruan. Këshilli për shpalljen e kësaj zone të Gjilanit komunë në vete u tubua të ejnëte në mëngjes për të shprehur pakënaqësi. Ne u gëzuam shumë për familjen komunës së Hasit dhe urojmë atyre vërtet shumë suksese. Por ignorimi i kërkesës së komunës sonë që është bërë që 7 vite me radhë, vërtet na indignoi dhe të gjithë si këshill organizativ jemi të një mendimi që nga nesër të fillojnë protestat të cilat me kohë do të përshkallëzohen. Përveç protestës të së premtes, banorët e këtoshëm kërcënojnë edhe me diçka tjetër në rast se Zhegra nuk bëhet komunë. Gjithë bashkëvendasit e mi janë decidim këtë drejtim që mos dalim në zgjedhje deri në përmbushje, jo të zgjedhjeve qendrore për të cilat e lokalit të bëhet. Këtu pothuaj se Zhegra u desh të bëhet komunë më njëherë pas lufte, pasi përmbushën kriteret për këtë gjë. Se edhe gjatë kohës se ishim Gustavisë, Joniku ka qenë një të fshatë më kohë, e dyta ka qenë Zhegra, për këtë arsye edhe ka merituar Zhegra, pasi Joniku më njëherë bëhet komunë. Zhegra ishte komunë deri në vitin 1955.
Në rast se i kthehet ky status, atëherë brenda vetës do të përfshinte 18 fshatra me më tepër se 12.000 banorë.